Një aksidenti ka marrë jetën një 30 vjeçari dy ditë pasi ishte kthyer nga Italia për të vizituar familjen e tij. Ky ishte fati tragjik i Erjon Beli, djaloshi i cili punonte si këngëtar, po udhëtonte me makinë në aksin rrugor Shkozet Plepa, kur makina ka humbur kontrollin dhe është përplasur me trafik ndarsen. Ndërsa një person ka mbetur i plagosur si pasojë një aksidenti të rëndë i cili ka ndodhur në autostradën Lezhë-Shkodër, pranë fshatit Baldren. Një aksident me vdekje është shënuar në orët e para të mëngjesit të sotëm në aksin rrugor Shkozet Plepa në Durrës. Një makinë tip Renault Clio ka dalë nga rruga dhe është përplasur më pas me bordurën dhe përpasoj ka humbur jetën shtetasi Erjon Beli. Viktima ishte nga Kavaja, ndërsa punonte si këngëtar në një lokal nate. Në momentin e aksidentit i riu shohet se po fliste live me kamerë në celularin me një person tjetër. Ai ka qenë duke udhëtuar së bashku me një tjetër person i cili për fat të mirë nuk ka pasur asnjë dëmtim. Mësohet se Beli ishte kthyer nga Italia një ditë më parë ku kishte qenë për të vizituar familjen e tij. Një tjetër aksident i rënd ka ndodhur në autostradën Lezhë-Shkodër pranë fshatit Baldren, ku një person ka mbetur i plagosur si pasojë e aksidentit. Në këtë aksident janë përfshirë një makinë tip Ford Fiesta me targa AA058MS që ka goditur një motor ku drejtuesi i këtij mjeti ka mbetur i plagosur rënd. Drejtuesi i motorit është dërguar në spitalin e Lezhës, ku po merr ndihmë mjekësore. Si pasojë e aksidentit, edhe makina ka përfunduar në një kanal kullues busrrugës. Ndërkohë, policia ka shkuar në vendin e ngjarjes dhe po punon për zbardhjen e plotë të shkaqeve të aksidentit. Jo më larg se ditën e djeshme, një aksident tjetër i rënd me motor ndodhi në Shonkoll të Lezhës. Nga ky aksident humbi jetën një person, Tom Deta. Tre persona kanë humbur jetën dhe tre të tjerë janë plagosur në Durrës e Lezhë. Si pasojë e aksidenteve, vetëm në 48 orët e fundit.